Vâng. Không. Açım. Vallahi çito yena metëm ben kus filon. U vastrin e marr vën. Çesht tash e shtenë në alta te pi morit ha dorë torpiet. E gjetën ja 2-3 herë ju paluaj piskatën e ju paluaj diku tash tash e kanë çit përpara mos po sfelon u paluaj. Mos vran sfelon. Ai, ai. Po vre? Dhe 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 Lama shëve ku i thja një kushtë dini tash ku me morin frokin. Edhe qërë qëfar tereni, qëfar tereni i zërshëm është të bërë. Edhe se lë qaj. E laj me ta. Por të le mire kja kja. Kje, kje. Sa është ora? Ka dhe në rap, apo? Merë më e pak? A dhe te vetë? Cilës i fshona pratë?